Djemët e shtëpisë në punë, shtëpia kthehet përmbys nga vëllai I madh për të bërë këtë dënim djemë të pastrojnë dhe të kenë çdo gjë të bukur, pastër dhe çdo gjë. Shtëpia kthehet përmbys nga vëllai madh që të bëhen djemët më nikoqir për të marrë një dënim dhe të pastrojnë dhe gratë të rinë të shohin e të shijojnë tetmarrësin për çefin e tyre. Kjo ka qenë dënimi nga vllai I madh për personazhet meshkuj brenda Big Brother VIP Albania, duke u dhënë mundësi grave për 8 mars të kenë mundësi të shijojnë, të rinë dhe të mos prekin asgjë me dorë.